Prej disa kosh në krye të Parti Socialiste në komunën Prez, Lavdi Kajmaku, njëkohësisht dhe pronari firmës së luleve Kajmaku, denoncon zjarrvënje në pronën e tij si një akt të qëllimshëm që sipas tij ka lidhje me postin politik që ai mban. Ngjarja është shënuar rreth orës 3 të mëngjesit të sotëm, ku Kajmaku ka marrë një telefonat nga kunata e tij, e cila e ka njoftuar se biznesi dhe shtëpia e tyre po digjej. Rreth orës 3 ka marrë një telefonat nga nuca e xhajtit, hajde se po digjemi. Dhe në ato moment e kam marrë këtu, kam pa të merë me sy hapë. Zdisha ku t'ja fillosha, kështë ndes 5 vatra zjarri dhe kamioni që po digje, kam marrë nipin e kam djerë jashtë. Aty pastaj kam marrë policin, mora dhe zjarëfisin, dyshimi ime është vetëm politik. Ne s'kemi nëj konflikt, apo nëj problem, apo nëj borç. Unë nuk kam asë një loj sigurie për këtë që më kanë dotë me vazhdimin e jetës. Por unë nuk do të trembën prapë edhe nga kjo, unë do vazhdoj karierën time, do jem kryetari Partisë Socialiste Prezës, do vazhdoj të ambështes Partinë Socialiste bashkë me bashkëshatarët e mi të Prezës. Dëmet materiale janë të mëdha, ndërkaq ekspertët janë ende duke punuar pasi pista kryesore mbetet ajo e një zjarrvënie të qëllimshme, por ende motivet mbeten të pasbardhura. Një biznes i dëmtuar, pamjet flasin qartë. Paraqkosa, kjo ngjarje është në hetim, do duhet presim një version zyrtar. Më shumë se sa 5 vatra zjarri janë ndërtuar, janë rrezikuar jetë njerëzish. Versioni vetëm mbetet një zjarrvënie e qëllimshme, e shprehur kjo nga pronari i këtij biznesi. Ndërsa pak më herët në një komunikim telefonik për një raport, deputeti i Partisë Socialiste Artan Gaci tha se kemi të bëjmë me një zjarrvënie të mirë organizuar me pistë kryesore atë politike.